Juliet shkon në banjë ku Egla po lahet dhe, pa dashje, i hap ujin e ftohtë asaj. Egla acarohet dhe, duke u ndjerë e shokuar dhe e zemëruar nga sjellja e Juliet, godet Julin në fytyrë në një moment të tensionuar dhe të papritur. Megjithatë, Juliet nuk largohet dhe vazhdon të marrë urdhrat e saj, duke vazhduar të hap ujin e ftohtë derisa Egla ia bën të qartë që ajo është e dëmtuar nga veprimi i saj. Egla, duke u përballur me ndikimin e ftohtësisë së ujit dhe pasojat e sjelljes së Juliet, kërkon falje për reagimin e saj. Ky incident tregon për tensionet dhe përplasjet të papritura që mund të ndodhin në lidhjet ndërmjet njerëzve. Edhe pse situata fillon me një incident të vogël, reagimi i papritur i Eglës shkakton një përkeqësim të situatës. Ndërkohë, qëndrimi i vazhdueshëm i Juliet dhe refuzimi i saj për të ndalur sjelljen e saj shkakton akoma më shumë konflikt dhe tension në mes tyre. Në këtë moment, është e rëndësishme që të dyja palët të përpiqen të kuptojnë ndjenjat dhe nevojat e njëri tjetrit dhe të punojnë drejt zgjidhjes së konflikteve në mënyrë të qetë dhe të ndjeshme. Komunikimi i hapur dhe i ndjeshëm është thelbësor për të ndërtuar dhe ruajtur marrëdhënie të shëndetshme dhe të qëndrueshme në kohë.